Shqiptarja Pikome Report TV siguron dosjen për njimi faqesht të antimafia së Katanzaros që goditi organizatën e në Dragheda Skalabreze dhe bashkëpuntorve shqiptarë të cilët kishen arritur të trafikonin 5 ton kanabis rriti dalis vetëm në 3 muajt e 2016. Vecë mënyrë se si funksionon dhe kjo organizatë apo rrugët e drogës, dalin në dritë detaje për organizatën shqiptare që i furnizon dhe me drogë. Një personaj enigmatik i cilësuar si plaku i matë për shkak të moshës të ti 65 vjeqare është bosi shqiptarë, që banonë në një zonë të panjorë të Shqipëris i rrethuar nga njërzit e ti, dhe me sa duket, ishte i mbrojtur edhe nga policia, që i lejonde dhe të jeton të lirisht, ndonë se një dali është dënuar me 25 vite për trafik në droge. Kur në djetor të vitit 2016, një bosin Dragheda Skalabreze erdi të takoj për të folur për bashkëpunimin, a ju për ullë para plaku të madhë duke konfirmuar kështu lajmin se kriminaliteti shqiptar të shmër respektohet edhe nga më të vjetrat mes mafjes italiane. Më një më djetor 2016, bosin Dragheda Salvatore Pitito, 28 vjeqë, zbriti në durës për të tretën herë, duke ardhur nga bari për t'i kërkuar falje shefit për vonesën e një pagese prej 520.000 eurosh për një ngarkes me marioan të dërguar. Detajet e këti takimit të fshet janë zbuluar nga vetë Salvatore Pitito, pasi u këthy në Kalabri, duke folur me të dashurën e ti Ukrajina Oksana Verman. Në banesën e tyre, ishte vendosur një qimë dhe gjithë biseda është registruar nga ana e guardje di finansas. Salvatore Pitito i thot grua së ti. Ishte shefi, pikëri shefi, folëm gjatë bashkë. A ishte ullur në koltugun e ti me pistolet në brez dhe kishte para vetës 18 celular. Të gjithë njësoj, me ndopak, të gjithë njësoj. Kjo është normale, pasi ai ka gjithë ato kontakte. Flagu i madh në atë takim me bosin italian u tregua i prer. Un kam 9 ton marijuan të gatshme, mund të të furnizoj me 500 kg në javë. E rëndësishme është që ta shesësh drogën sa më shpejt, në vend të 1300 eurove për kile. Do të të jap me 1250. Pagesat mi bëj një herë në 20 ditë, me kartë monedha 100 dhe 200 dhe 500 eurosh. Kështu mund ta kalosh kufirin pa problem. Nëse nuk arini, mos u bëj merak, dërgoj një SMS në bitim dhe vjen ai im merr në Itali. Më tej Salvatore Pitido i tregon edhe episodet e tjera gruas gjatë vizitës në Shqipëri. Nuk u nda një minutë nga mua, uzu edhe me vëllain e tij, e përzuri e trajtoi si qen. Ishte ulur në një marsup ku kishte pistoletën dhe u numurova 18 celular të gjithë njësoj. Është normale kur ke kontakte me atë, e ke me këtë. Më pagoj biletën e këthimit, tiri një punonjës, djallë të cilit i thatë të porosiste të agjensia, një dhomë në traget ku janë dy krevat, por të mos fuste njëri tjetër në dhomë, të vinte të shënimi një zënë. Emri i ti që ditërish nuk dhjetë, pasi kur guardet i finanse italiane provoj kërkojnë tim policis shqiptare për të identifikuar, autoritetet e tiranës nuk deshen, ose nuk ditën të bashkëpunoj. Kjo si shregojt edhe në dosin e prokuris italiane ndodhi në 2016. Plagu i math mbetet pa emër pavarësish nga fakti që e tuësit Ma di din dhe një nga numrat e tij të telefonit, por as kjo deri më tani nuk i ka mjaftuar policisë shqiptare për ta identifikuar. Plaku i madh i cili drejton trafikun e marijuanës nga Shqipëria me Kalabrezët, mban kontakte me bosët e ndrakedas në nëpërmjet Intrid Bujës, të cilin prokuroria Katanzaros e tregon si nipin e tij, pasi ai fliste për shefin si Daja. Për këtë, është lëshuar tashmë urdhër arresti. Siç e shikoni edhe në këto pamje të siguruar ekskluzivisht nga reportovdhe shqiptare.com, Në nëntor 2016, buja shkon të jetoj me kalabrezët si mjusafiri tyre, duke lëvizur në përmjet kalabriz dhe lombardis për të ndjekur furnizimet me drogë. Salvatore Pitito u apeson atë dy për vetë ti të, të, të cilët i shikonin në këto foto, të cilët e mbanin edhe me të mira, e të për pije në për lokale dhe njëherë kanë shkuar së bashku edhe në stadium. E vetë mja herë që plaku përdori telefonin e ti është më 24 nëntor 2016, kur i telefonon Pititos dhe i kërkon që ti kaloj njipin, veç nuk është me zë, por në një mesajshi. Mirë mbrëma, mund t'i bëj një së mësën një pitim që është aty me ju? Indriti i bëndër mjetësin me splakut të madhe bozve kalabres, dhe kur merë parat, jep sinjalin që të njëse droga nga Shqipëria, ja që farë shkruan prokurorie Katanzaros në dosin që Shqiptarja publikon sot. Më 27 në torë 2016, emisari Shqiptar ka marë parat në Rosarno për nga rkesën e drogës që do të sekwestrojët të nesërme. Paladino, duke ju drejtuar bujës në momentin e dorzimit të parave, i thotë, 5.000 janë djetëshe mund të filloj me një qënd kile. Kjo nga rkes u kap nga guardia di financa në portin e Ankonas, e cila po ndisht e gjith operacionin, blokon marjuanën dhe arreston kurierin. Sekuestrimin nuk e shetson organizatën, pas i pas pak ditësh, nisët një nga rkes e dytë me 400 kile, por këtë her, indrit buja flet me një telefon tjetër që nuk përgjohet. Guardia di financa i kërkon tim policis shqiptare në përpjekje për të zbuluar ditë shka më shumë, por pavarësish nga informacionet që dham, shkruan prokurorje Katanzaros në dosin e saj, nga pala shqiptare nuk morëm asë përgjigje të dobishme dhe ngarkesa u dërguam me sukses në destinacion e policia dështoj të kapë.